Mirëmbrëma të ndëruar shikues, ky është edicioni qendror i lajmeve këtu në Klan Kosova, fillimisht shohim titujt kryesor. Një grup studentësh të Universitetit Prishtinës ndërpren sot mbledhjen në Senatit, kjo me arsyetimin se nuk mjafton kërkim falje një profesoreshe për atë që po e cilësojnë ofendim. Rezoluta e lidhjes demokratike të Kosovës për dialogun me Serbinë u kaloi sot në kuvent, pavarësisht tentimeve për harmonizim qëndrimesh, vetëm 50 nga 91 deputet pranishëm votuan pro. Drejtuesit e institucioneve kosovare i siguruan sot partnerët se qëndrimi i FSK-s në ushtri nuk do të zëvendësoj prezencën e KFOR-it në Kosovë, por vetëm do të krijojë partneritet strategjik me misionin e NATO-s. Qendra klinike universitare e Kosovës pas 20 vjetësh po bëhet me shtretër të rinë për të janë blirë 750 sosh, 300 prej të cilëve u dërzuan sot në disa klinika e pacientët u panë gëzuar. Një grup njerëzish vullnetmir u mobilizuan pas një kronike të Klan Kosovës, ata e renovuan e mobiluan shtëpinë e familjes Maloku në Pëllush, madje hapën edhe pus pasi uji pijës bartej nga larkë. Art Motion, sjell pakën e ëndrave. Paguaj 9.90 euro në muaj, ose 100 euro për një bit, dhe përfito pakon me 150 kanale HD dhe internet deri 20 megabit për sekund. Art Motion, tjetër nivel. 750 shtretër u blin për qendrën kryesore spitalore të vendit e 300 të parët arritën tashmë në disa klinika. Pacientët u gëzuan se tani kanë një hall më pak e drejtuesit e reparteve se do të kenë më pak ankesa. Kanë telashe me shëndetin, me gjithat gjumin thonë se po e bëjnë më rehat. Këtë problem nuk e kanë pasi këta pacient po flejnë në shtretër të rinjë. Vedje e që shumë mira, së konë më konë hotel. U knaqëm, gjyshe edhe imë të në hoqë. Kontingenti parë prej 300 shtretërve nga 750 sa të shpërndohen tërsisht për klinikat e ndryshme të këti institucioni erdhen të ejtën. Nëse një numër i vogël i tyre erdhe edhe të mërkurën. Ministri Shëndetësis, Uran Ismaili, u shpreteje t'i knaqër me këtë investim, që si pas ti vjen pas ankesave të shumëta. Tani do t'ke mundësi që ata t'jenë më të ndijen më rehat, më komod, por dhe të mos arsuetohemi për kushte. Do t'mundohemi dhe jemi duke investuar që pacientëve të mos arsuetohemi gjatë tërkohë se janë kushtet e vështira, por që atyre t'jepim shërbime sa më të mira, sa më kualitative. Drejtori i SHSKUK-s Basri Sejdiu thot se furnizimi me shtretër është vetëm njëri nga projektet për përmirësimin e kushteve në këtë institucion. Do të vazhdojë edhe etapa tjetër, kështu që të gjitha klinikat, të gjitha spitalet të kenë shtretër të rehatshëm për pacientët tonë, thamë edhe njëherë paralelisht duke mos i lënë anash asgjë sa i përket shërbime sa më cilësore dhe kualitative. Edhe mjekët tani do të kenë një ankesë më pak nga pacientët e tyre. Ata thonë se herën e fundit është shtretërët janë ndëruar para 20 viteve. S'kam pas minut, po më duket parë pacientat me mu falenderua dhe me më thonë që janë shumë të lumtur. Blerja e këtyre shtretërëve i kushtojë Ministrisë së Shëndetësisë 1.300.000 euro. Shtretër e mobilje rritën edhe në shtëpinë e familjes Maloku në Pollush të Drenasit. Njerëz të vullnetit të mirë mlodhën para për renovimin e strehës, por edhe për hapjen e një pusi. Gjithë mobilizimi ndodhi pas kronikës së Klan Kosovës. Motrave Maloku ju lehtësua jeta. Hajria dhe Batia që lopët i kishin të vetmin transport për ujë, më nuk do të kenë nevoj për këto kafsh. Ato pas transmitimit të kronikës nga Klan Kosova, një bamirës u andërtoj një pus. Për një në shumë mirë, vetëm se se ka përcej asfaltin, me lëpë, me kerë, së në nëzim në kur farë rëziku atje. Këtë gëzim u asolli Fatmir Baliu, mërgjimtar nga Anglia, i cili mori iniciativën për t'i ndihmuar pasi i pa në televizion vuajtjet e familjes nga Pollusha e Drenasit. Ai mori përsipër të renovoj komplet shtëpinë ku jetonte kjo familje. Apo është kronikën e juve që e keni bërë xhirimin, edhe niva vetën se ka kënë nevojë ke familje për ndihmë. Erdha i vizituva këtë mutra të bashkë me Basim Bajram, edhe e shprendova kronikën e juve në Facebook, thash kush është për me ndihmu. Baliu t'i ndihmuan edhe shoqëria e tij jashtë dhe brenda Kosovës për t'u renovuar shtëpinë motrave Maloku. Tani banjon e kanë të re, me ujë furnizohen nga pusi, e shtëpia u mobilua e gjitha.
krejt këto pun kushtuan 10.000 euro. Qëllimi im ka qenë për ata dy fëmijë atë, aty në s'ku mujtë me okëthy shpinën, pa erri që qëllim. Batije Maloku falenderon të gjithë ata që i ndihmuan për të kaluar një dimër më të ngrohtë. Jo me knosh në lumët në të e faleminderit për tonëve, për gjithë për fatmirit, edhe për gjithë kush që ka vërë një fërkem në pas në rrugë. Krye familjari Bajrami nuk do të ketë më brengën e dy fëmijëve të vegjel që po rritën nga halat e tyre pasi që nëna i braktisi. A zëzumë jemi që fëmijë e mi kanë me pas një gjumë më të ratëshëm, kanë ku më nejtë. Këta dy fëmi, Alea 5 vjeqe dhe Olti 3 vjeqar, dukeshin më të lumturit në ambientin e ri. Një objekt në Orlandë të Podujevës nuk u funksionalizua as njëherë e tek tani 18 vjet pas ndërtimit, po synohet të ndrohet destinimi. Vendimi për natyrën e shfrytëzimit pritet merret nesër në mbledhjen e kuvendit komunal. Asnjëherë nuk u shfrytëzua për çka u nis të ndërtohet. Ky objekt në Orlandë të Podujevës që u bë për të shërbyer fëmijëve bonjak nga lufta e fundit ka mbetur në këtë gjendje që nga 2010-ta. Për më tepër, që nga ajo kohë ende nuk janë përfunduar as disa punë të vogla teknike. E tani, 8 vjet pas, godinës ngritur me paratë e qeverisë e të Uforkit mund të ndërrohet destinimi. Por shoqëria civile nuk e kanë idenë se kush do ta shfrytëzojë këtë vend. Hit një projekt mirë fillt për zhvillimin e kësaj pjese, sepse fatkesisht kjo pjesë vetëm po ka regres në ekonomi dhe në gjitha këto dhe asnjëherë nuk po ka progres. Zeka thot se një propozim për të ndërruar komplet shfrytëzimin e saj nga ideja fillestare nuk u diskutua asnjëherë në dëgjime publike, duke u anashkaluar banorët e zonës nga ana e komunës. Nëse vetëm i bëhet një ridestinim dhe tjetë afatgjat i qëndrushëm dhe ndikoj në zhvillimin ekonomik të kësaj pjese. Por në komunën e Podujevës e thonë të kundërtën. Pikë së pari ridestinimi i këtij objektit është para pa me një dokument publik të komunës me planin zhvillimor lokal. Ky plan zhvillimor lokal ka qenë në diskutim publik, ka kaluar, ky ridestinim ka qenë i para pa të bëhet vitin e kaluar. Bile, këta i kanë të qarta dhe kërkesat se për çka duan të japin në shfrytëzim këtë objekt prej rreth 1600 metra shkatror. Mendojmë që do t'jepët për afarizëm, po pse jo nëse ka të interesuam pasi që ambienti o tepër i pasë dhe ranena, të shfrytëzohet edhe për shëndetësi në klinikë private ose diçka. Si do qoftë, Lugaliu tha se edhe njëherë për këtë pronë do të diskutohet të premte në seancën e kuvendit komunal të Podujevës. Një qirdhe publike në kryeqytet duket se ka gjetur zgjidhjen për shmangjen e tollovive nga vala e prindërve. Me miratimin edhe të këtyre të fundit, aty do të vendosen interfon. Dixëllonjat po duan interfon. Qirdhja publike e kryeqytetit së shpejti do të pajiset me këto aparate që do të mundësojnë prindërve qasje më të lehtë tek fëmijët e tyre. Si pas drejtuesve të këti institucioni, kjo u bë me kërkes të prinderve. Me iniciativen e prinderve të këshillit drejtues të institucionit dhe këshillit të prinderve, kanë marrë vendim që të participojnë të gjithë prinderit e institucionit për kokë prindi, jo për kokë fëmije, në vlerë prej 4 eurove për vendosjen e interfonëve. Por jo të gjithu pajtuan me këtë. Tash nuk po me kuptua, kanë interfonat për mi shërby mësuseve, apo për më nashë shërby neve prindve diqka. Tash nuk përdi për qëta, po për neve se besoj, për prind nuk besoj që nga nevojitet. Deri sa prinderit tjerë e mirë pritë një den për të cilën edhe participuan. Une jam prej aty në prindve që më ka pëlqy, do me thonë kë propozim edhe më ka pëlqy ideja, pse jo. Kur vi me marë fmin tam, e tharas mësusen, edhe nëse du me pyt diqka mës me borë rëmujt e dera, se ka dhe prind tjerë. Por me që kopshit Digjellonjat është publik, dikush po thot se investimi për këto pajisje do të duhej të bëhej nga komuna. E mira e kësaj pune është komuna me ndërmarë diqka, po kur të ndërmerë komuna atër duhet prind. Drejtori arsimit në komunën e Prishtinës, Jonus Alia, i tha se një veprim i tillë nga prindrit për të siguruar vetë interfon është shumë i mirë se ardhur, derisa shtoi se investimet në institucione arsimore bëhen sipas prioriteteve. Interfonet në këtë qerdhe pritet të arrijnë dhe instalohen në fund të javës.
Kryeministri i Kosovës Ramush Radinaj thot sot se për arsimin vitin e ardhshëm qeveria do të ndajë 300 milion euro. Këtë deklaratë ai bëri në kuadër të një vjetorit të fushatës për arsim më të mirë organizuar nga Ministria e Arsimit dhe Agjencia Gjermane GIZ. Ai u bëri thirrje edhe nxënësve që t'i respektojnë sa më shumë arsimtarët. Ndërkohë ministri i Arsimit Qyçri Bytyçi thot se kjo është fushata më e rëndësishme e një vendi, ai sugjeroi që edhe prindrit të kenë një rol më aktiv në procesin më simor. Ndërsa udhëheci i Gizit Boris Sherlovski tha se përmes kësaj fushate kanë dashur të ngrisin arsimin në listën e prioriteteve në mënyrë që të kenë mësimdhënës dhe mësimdhënje më të mirë. Njëherësh ai tha se kryeministri Radinaj është personi i parë që ka nënshkruar zotimin për një arsim më cilësor. Por me nivelin e arsimit, më shumë atë të menaxhimit, u shfaqën të pakënaqur një grup studentësh të Universitetit Prishtinës. Për këtë arsye, ata ndërprerën edhe mbledhjen e Senatit. Me lule, studenti Arben Elshani po do të vëpaq me profesoreshën Myrvete Paqarada. Këta të dy që janë pjesë e Senatit Universitetit të Prishtinës në mbledhjen e kaluar në këtë sallë, patë një debat tashpër mes vete teksa pretendojnë se profesoresha u ka thonë se studentët duhet ta dinë se ku e kanë vendin. Personalisht ja kam falë profesoreshës, por studentat janë ata që mund kanë prunë këtë vend edhe ata janë që të cilët vendosin se qka me vërru më tutje. Por janë studentët tjerë që po thonë se nuk lëshojnë penë, si që thonë ata fyrjet që ju bëhen nga ana e profesorve. Prandaj në shenjë revolte, një student tjetër senator kërkoj që mbledhja e sajntes të mos mbahet. Po lëshajnë revolte, kërkojmë që mbledhja sot mos mbahet. Por rektori nuk po mund të abindin me këtë kërkes. Mos të bëhem ishte gjesti shumë i mirë, i kryetarit, edhe profesoresha mbledhje në kaluar, kërkoj falje që unë çmolla. Kur e panë që rektori nuk lëshoi pe studentët tjerë, hynë në sallë. Këta po thonë se nuk do t'i durojnë më ofendimet dhe për uljet. Është të ofendun një kryetar parlamenti i 50.000 studenta. Studenta nuk pajtohen me këtë sen asnihe. Na këtë shka jemi veç përfaqësues. Jemi orë me përqu zonin e studenta çdo njësi akademike. Ka kalu kuha për andërizin. Kur mbaron fjalimin ky student, sallën e vërshojnë duart rokitjet që nxjerrin jashtë menaxhmentin e UPS dhe senatorët. Vetëm njëri senator vazhdon të qëndrojë në sallë teksa qesh me situatën e krijuar. Forma e organizimit, forma e ndërprerjes mbledhjes tyne u shumë e papërshtatshme, nga se nuk po dallon shumë me mbledhjet që ndërprerje edhe para 98-s. Ani se mbledhja u ndërpre drejtuesit të universitetit thonë se gjithçka ishte në rregull. Profesionisti është në normalitet, do të vazhdojmë tutje, do marrim mbledhje tjetër, të brenda faktëve caktuar ligjore, do të drejtojmë gjitha lëndët në kohën e duhur. Një kësi të lovije ndodhi një ditë më parë edhe në mbledhjen e këshillit drejtues të Universitetit Publik të Prizrenit. Aty një grup studentësh hyri në sallën e takimit në shenjë pakënaqësie me punën e këtij organi. Në të dy rastet ka dyshime se grupet e të rinjve janë instrumenti i interesave partiake, por këtë e mohuan përfaqësuesit e tyre. E parlamenti studentor i Universitetit Prizrenit Ukshin Hoti bëri me dije sot se disa përfaqësues të tij u ftuan në takim nga kryesuesi i Këshillit Drejtues Bedrim Muhatri për të diskutuar rreth situatës së krijuar dje në universitet dhe për zhvillimet e fundit. Në një njoftim në faqen e parlamentit në Facebook thuhet se Muhatri ka paralajmëruar se në mbledhjen e radhës do të ketë masa të shtuara të sigurisë për të siguruar kushtet që të zgjidhet ushtruesi detyrës së rektorit, personi që këta e kontestojnë. Por studentët paralajmërojnë vazhdim të kundërshtimit këtij vendimi, pavarësisht numrit policëve që mund ftohen për të siguruar mbajtjen e mbledhjes së Këshillit Drejtues. Deputetët Frashër Krasniqi e Gjelal Sfeqla nuk po e pranojnë se janë përleshur mbrëm fizikisht pas një debati televiziv. Mirë po dëshmitarët, po thonë se këta dy kolegë të dikurshëm partia ku grushtuan me këtë rast, po merët edhe policia. Janë mbledhur rreth tije, po kënaqen me ato që po u tregonë. Gjelal Sfeqla po shfaqet këtu si qendra e muhabetit gazmor të grupit parlamentar të vetëvendosjes.
e shumë ka gjasë që tem të jetë përleshja e tije një natë më parë me ishbashkëpartiakun Frashër Krasniqi. Edhe ky fundit ka një rëfim për Fisnik Ismailin, por duket se e pëngon fakti se mund të jetë në fokus të kamerave. Vet Krasniqi mohoi të ketë pasur përplasje fizike. Tension verbal kurrë serioze. Jo, ndaj sen serioze. Tension verbal nuk ka pas diçka më shumë. Ndërkohë Sfesla nuk u deklarua fare, andaj edhe Recep Selimi nga partia Prengavjen Sfesla nuk e pa fort arsyeshme për të komentuar rastin. Nuk e di, kemi kohë ta diskutojmë një çështje kaq jo relevante. Incidenti ndodhi pas përfundimit të debatit ku të dy deputetët bashkë me të tjerë ishin mysafir në emisionin Rubikon. Kjo pasi që gjatë pauzës së emisionit, Frashëri ja kishte përqeshur frizurën Sfeqles. Vet autori i këtij të fundit, Adriati Kelmendi, përmes telefonit e konfirmoi indirekt se ka pasur përleshje fizike, por tha se nuk mund të deklarohet për më shumë me që rasti është në polici. Në përplasjen e fundit nuk dihet se kush fitoi, por Krasniqi mbat mend për një tjetër incident të ndodhur në studio televizive. Në shtator të vitit të kaluar, ai si mysafir në infomagazin të Klan Kosovës e pati grushtuar disa herë deputetin Milaim Zeka. Majmun. Përplasje por verbale pati edhe sot në kuvendin e Kosovës, dallimet në mes pozitës dhe opozitës ishin rreth rezolutës së propozuar nga LDK-ja për dialog me Serbinë. Kur u hodh në votim ky dokument, nuk mori votat e mjaftueshme. Plus rezin dhe deputetet përgatiten për votim, votojmë tani. Këtë moment deputetet e Lidhjes Demokratike të Kosovës e kanë pritur tashe 2 muaj. Por jo edhe këtë rezultat. Moskalimi i rezolutës së propozuar nga ky grup parlamentar që mori vetëm 50 vota nga 91 deputet të pranishëm në seancën e sajtës e ka zgjënjur fort shefin e këtij trupi të LDK-s. Bila Abdullahoti pretendon se e di mirë se kush është fajtori për këtë. Të gjitha partitë e koalicionit qeverisës, koalicionit PAN, deklarohen që janë kundër kësaj ideje, pra kundër idejës së përfshirjes së kufive në dialogun me Serbinë. Kur vjen puna për të votuar rezolutën, cila ja ndalon kujtdo qoftë prej zyrtarëve të lartë, pra vendos një vit kuqe kryesor në dialogun me Serbinë, nuk janë gatshëm të votojnë. Por njëjtë nuk mendon edhe homologu i tij nga PDK-ja. Si koalicion kemi ardhur me besimin që opozita do të tregoj vullnet sinqert për të arritur një dakordsim, një harmonizim të qëndrimeve për të votuar një rezolut gjithë përfshirës edhe të përbashkët, kjo nuk dulit ishte e vërtet. Kësi mendimi ka dhe Ahmeti Sufi i AK-s, i cili akuzon opozitën për mosgatishmëri për të krijuar një mocion që e ndalon të parin e shtetit për të negociuar territorin e vendit në dialogun me Serbinë. Fatkesisht ende po vazhdojnë me avazin e vjetër duke u pozicionuar dhe duke u bllokuar vetëm në atë që thon vetë. Me që rezoluta nuk kaloi, deputetet opozitar të LDK-s e të VV-s bojkotuan punimet e seancës. E koalicioni PAN tentoi edhe për disa herë që të vazhdojnë punimet një seancë tjetër të rregullt, në të cilën do të votoheshin një varg projekt ligjesh. Por në mungesë të korumit, e njëjta u shty për të premten. Ajo me gjas do të mbahet pa deputetët të VV-s dhe të LDK-s, të cilët thanë se nuk kthehen në kuvend pa ja kthyer mandatin kuvendit, karshi bisedimeve me shtetin fqinjë verior. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi ka insistuar se nuk do të ketë kufi në baza etnike dhe shkëmbim të popullatave. Nga Minsku i Bielorusis, ai ka bërë thirrje pozitës e opozitës që të arrijnë pajtim për rezolutë të përbashkët. Në vazhdim ndjekim deklaratën e tij. Ftoi të gjithë deputetët e gjitha partive politike pa dallim që të hartojnë një platformë të përbashkët me agjendë shtetërore të përbashkët në mënyrë që të kemi edhe një ekip qeveritare të përfshirë edhe nga partitë opozitare në dialogun me Serbinë. Sot betejë nuk duhet jetë mes njëjtë tjetrit në Kosovë, por duhet jetë përballë Serbisë. E përballë Serbisë duhet jemi unik, e kur jemi unik do jemi fitues. Mundësia për marrëveshje është reale. Jemi largë, por në të njëjtën kohë shoh mundësi dhe shoh vullnet për bashkësisë ndërkombëtare që të shtyhet ky proces përpara, por në fund të fundit
vetë dy vendet tona, Kosovë, Serbia, janë ato që vendosin për marrëveshjen, për të marrë përgjegjësi, për arritjen e kësaj ujdie paqësore që në kupton definitivisht njohjen reciproke, që nuk do të ketë në asnjë rrethon kufirin e bazës etnike, nuk do të ketë shkëmbim të popullatave, e gjithashtu nuk do të ketë probleme, nuk do të ketë shqetë. Forca e sigurisë Kosovës ka mbetur pa 52 trupa të përkatësisë etnike sërbe të cilët u larguan pas presionit nga Beogradi. Ky shqetësim i drejtuesve të këtij institucioni u shfaq edhe në konferencën e 9 të FSK-s me partnerët. 52 ushtarë sërb janë larguar nga forca e sigurisë së Kosovës. Veprimi këtyre pjesëtarëve të FSK-s po e shqetëson qeverinë. E këtë breng, partnerve ndërkombëtar, u shprehi ministri i FSK-s Rustem Berisha në konferencën e 9 me mbështetësit e huaj të këtij institucioni, në të cilën morën pjesë edhe kryeministri Ramush Haradinaj e kreu i kuvendit Kadri Veseli. Berisha po thotë se pjesëtarët e kësaj force vazhdojnë të përballen me presionin nga Beogradi. Si pasojë e kësaj, jemi ballafaquar në kohën e fundit me kërkesat grupore për largimin nga forca e sigurisë së Kosovës. Megjithatë, ai paralajmëroi se do të ketë edhe një fushat për pranimin e serbëve në FSK, për çka sipas tij ka interesim të madh. Presioni nga Beogradi është i papranueshëm edhe për komandantin Rahman Rama. Ai shtoi se pas miratimit të tri ligjeve, gjithçka do të koordinohet me partnerët ndërkombëtar. Ne jemi në procesin e tranzicionit dhe ju siguroj që nuk është ad hoc. Çdo gjë është në harmoni me kushtetutën. Kërcënimi i sërbëve që duan të shërbejnë në këtë forcë është i papranueshëm, derisa FSK do të shërbejë të gjithë qytetarëve pa dallim. E transformimi i FSK-s në ushtri sipas kreut të ekzekutivit, vetëm sa do të thelloj partneritetin me aleatët ndërkombëtar. Tranzicioni i FSK-s është një kapitull i ri, por kjo vetëm sa do thelloj bashkëpunimin në mes nesh. Ky tranzicion është legjitim demokratik e gradual. Kjo dëshmon se ne jemi të gatshëm për të marrë përgjegjësi. Pavarësisht kësaj, Haradinaj tha se roli dhe misioni i NATO-s e KFOR-it në Kosovë mbetet i pazëvendësueshëm. Mbështetjen e bërjen e FSK-s ushtrim misafirëve ndërkombëtar u kërkoi edhe kreu i kuvendit. Ju ftoj edhe sot kur po ju adresom, na ndihmoni ti përkrani këto vajza e djelmosha cilët janë të jashtëzakonshëm. E pas fjalimit të krye parlamentarit, debati ka vazhduar me dyert të mbyllura deri në orët e pasdites. Qyteti i PES do tjetë mikpritës i qeverive të dy shteteve. Ekzekutivi i Kosovës dhe Shqipëris do të mbajmë mbledhjen e përbashkët në qendër të Dugagjinit më 26 nëntor. Përgatitjet për këtë takim tashmë ka nisur. Peja për një ditë do tjetë kryeqyteti i Shqiptarve. Qeveria Kosovës dhe ajo Shqipëris do e mbajmë mbledhjen e përbashkët në qendrën e Dugagjinit më 26 nëntor. Në zyrën e zëvendës, kryeministrit Fatmir Limaj, përgjegjës nga palja kosovare për organizimin e takimit, thonë se po bën përgatitje finale për mbledhjen e përbashkët. Synimi kësaj radhe është arrihet vetëm një marrëveshje që do gjende zbatim të plot dhe që është e fushës së ekonomisë. Ta kemi një ekonomi ndoshta më të lirë për të dyja vendet, për të dyja bizneset të cilat funksionojnë edhe në Kosovë dhe në Shqipëri. Në këtë rast një detaj ndoshta duhet t'ju jap juve që jemi në kërkim të një krijimi të një ode të përbashkët në mes të Kosovës dhe Shqipërisë. Bajrami Dushica, që është shefi i kabinetit të Limaj, thotë se po bëjmë mbikëqyrjen e krejt ujdive që janë arritur në mbledhjet paraprake të qeverive. Kjo për të parë se ku janë ngecjet e mosbatimit të tyre, derisa më 29 nëntor do dihet krejt agjenda mbledhjes së PEJ-s. Kështu jemi zotuar edhe pala kosovare dhe ajo shqiptare, mirëpo pa i anashkaluar edhe të gjitha marrëveshjet deri tashti që janë arrit me shiku se cila palë po ngec në realizimin e tyre. Ndryshe, njëra nga kërkesat kyqe të qeverisë së Kosovës në takimin me atë të Shqipërisë është rishikimi i tarifës për taksën rrugore në rrugën e Kombit. Për herë të parë të dy qeverit u mbledhën në Prizren në 2014. Zoti Kryeministri i Republikës Kosovës, trupraja e nderit. Pasoi takimi i Tiranës në mars të 2015. Kurse një vit më vonë mbledhja qeveritare u mbajt në Prishtinë në qershor të 2016. Takimi fundit para këtij të planifikuarit në PEJ ishte në qytetin e Korçës më 27 nëntor të 2017.
Në krejt këto vite të takimeve, Kosova u prezentua me tre kryeministra, Hashim Thaçi, Isa Mustafa e Ramush Haradinaj, por nga pala tjetër, kryeministri Edi Rama mbetet i njëjti. Prilli është muaj i mirë dhe sidomos një prilli është ditë e mirë. Ndrojmë teme, flasim për një lajm të mirë për artistët, nga sot gjithë krijuesit dhe performuesit e kulturës dhe punonjësit profesional të trashëgimisë kulturore do të marrin pagat me rritje prej 50%. Me këtë rast, Ministri i Kulturës, Rinisë dhe Sportit, Kujtim Gashi, edhe solemnisht ju ka dorëzuar atyre kontratat nga zbatimi rregullorës për gradimin dhe pagat për përfituesit kulturor. Ai tha se përmes kësaj rregulloreje janë krijuar parakushte për të arritur objektivat e përcaktuara në politikat programore për kulturën dhe trashëgimin kulturore. Sipas tij, përmes rritjes së pagave të krijuesve vendor, po mundsohet edhe promovimi më i mirë për Kosovën, ndërsa në emër të shoqatave sindikale të teatrit, filharmonisë, operës dhe ansambli Shota, foli Semira Latifi, e cila tha se sot po përqoj një lajm të shumë pritur për performuesit e artit të Kosovës. Inspektorët e administratës statimore të Kosovës ndërmorën sot një aksion, ata kontrolluan çdo mjet transportues, përpara nëse gjithçka që bartnin ishin në rregull me letra. Asnjë mjet transportues nuk hyri e as nuk doli pa u ndalur nga tregu me shumicë në Prishtinë. E kur ndaloheshin, ata kontrolloheshin në detaje nga inspektorët e administratës statimore të Kosovës dhe policia. Këta zyrtarë siguroheshin që mallra që barten të mos dalojnë nga ato që janë të shkruara në letër. Disa nga vozitësit nuk u ankuan. Është mirë pritur apo ne apo firma. Nëse shkojnë se zëlla me pa isë të rregull se kur na, çdo dokument me pas në rregull, çdo fakturë të rregull me pas, është shumë i mirë. Por jo të gjithë u ndanë të kënaqur nga aksioni. Po më duket në rregull, as po më duket në rregull. Pse nuk është në rregull? Pavarësisht qefeve të transportuesve, kontrolli vazhdoi për disa orë. Krejt ky mobilizim, sipas zëvendës drejtorit të përgjithshëm të operacioneve të ATK-s, Bashkim Shala ka dy qëllime. Ta përcjellim një mesazh të tatim pagues që me rastin e blerjes apo furnizimit me mallra duhet pajisin edhe me dokumentacion për kac dhe për ata që nuk i binden këtyre thirrjeve të administratës tatimore edhe do të gjobiten. Veç kësaj, varësisht nga shkeljet, ato mallra edhe mund të konfiskohen. Mirë po Shala shton se këso aksione, edhe pse janë të nevojshme, bëhen me shumë vështirësi. 290 inspektar, nëse këtë e krahasojmë me numrin e bizneseve që janë deklaruar dhe deklarojnë në administratë tatimore që sillet prej 65.000 në 70.000 biznese, vetë këto dy shifra tregojnë se sa jemi të kufizuar. Veç Prishtinës, aksionet e tilla ditët në vijim do të bëhen edhe në për qytete tjera të Kosovës. Kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj deklaroi sot se organet kompetente po merren me kompaninë BSB Aviation në Prizren, e cila është prezantuar se vjen nga Gjermania për të punësuar 2000 kosovar në këtë shtet evropian. Haradinaj ka thënë se ka dëgjuar dje për prezantimin e ofertës dhe se organet po merren me këtë çështje, por se ende është herët që të thuhet diçka. Ai nuk ka mohuar se me këtë po merret edhe Agjencia Kosovare e Inteligjencës, derisa ka thënë se çfarë do lajmi apo paralajmërimi se do të ketë dyndje ose emigrim, është i rrejshëm. Por gjithë ata që udhtojnë për në Gjermani, nga pranvera do ta kenë më të lehtë rrugtimin. Një aeroplan i kompanisë gjermane, Germania, do të stacionohet në aeroportin ndërkombëtar Ademja Shari, ndërkohë me ardhjen e këtij avioni do të shtohen edhe tri linja udhtimi nga Prishtina për në Stuttgart, Hamburg dhe Hanover. Një aeroplan i tillë do të zë vend në aeroportin e Prishtinës. Airbus A319 i kompanisë gjermane. Prej 150 ulësesh do të jetë i pari që do të stacionohet në aeroportin Ademja Shari nga 31 marsi i 2019-s. E me ardhjen e këtij avioni do të krijohen edhe tri linja të reja udhëtimi ajror. Nga Prishtina do të ketë fluturime në drejtim të Shtutgardit, Hanoverit e Hamburgut. Jemi krenar ndër të tjera që më së shumti ky aeroplan, kjo linjë do t'i shërbej diasporës tonë, qytetarëve që jetojnë dhe punojnë në të gjitha këto qytete.
Si pas ambasadorit Gjerman Christian Held, aviokompania nga shteti i ti me këtë investim pritet të bëhet transportuesi i parë nga Kosova për në Gjermani. Investimi i Gjermania është shumë frytëdhënës për të ardhmen. Në vitin e kaluar ka pasur 300.000 pasagjerë. Shpresoj që lidhjet që u cekën më herët do ndikojnë që Gjermania të jetë pikë kryesore daljes për në Gjermani. E drejtuesit e aeroportit të Prishtinës po thonë se investimet në aeroport nuk do të ndalen, derisa po planifikojnë edhe rritjen e numrit të pasagjerëve. Që nga prilli, Gjermania siguron flutorakën e Prishtinë, të sigurt për ne dhe pasagjerët tanë. Kjo ngjarje shënohet në fazën e investimeve kapitale dhe të hyrat për buxhetin shtetëror. Së bashku po shtojmë numrin e destinacioneve për pasagjerët tanë. Gjermania, së bashku me kompaninë vendore Air Prishtina, pritet të realizojnë 21 fluturime në javë, derisa planifikojnë edhe rekrutimin e ekuipazhit vendor. Përfundoj sjellëm edhe një herë nga titujt kryesor të këtij edicioni. Një grup studentësh të Universitetit Prishtinës ndërprejnë sot mbledhjen e senatit, kjo me arsyetimin se nuk mjafton kërkim falje një profesoreshe për atë që po e cilësojnë ofendim. Qendra klinike universitare e Kosovës pas 20 vjetësh po bëhet me shtretër të rinë për të jam blerë 750 sosh, 300 prej cilëve u dërzuan sot në disa klinika e pacientët u panë këzuar. Kaq kishim mërgatitur për të edicion të lajmeve këtu në Klan Kosova, ju falenderoj për vëmendjen tuaj, natën e mirë.